e dhimbshme. Martuar me biznesmenin turk, këngëtarja e njohur humbet bebin gjatë shtatzanis për shkak të kësaj sëmundjeje. Gëzimi im fatkeqësisht u ndërpre. Një lajm i dhimbshëm ka ardhur nga këngëtarja e njohur turke Petek Dinçoz. Këngëtarja ka humbur fëmijën e saj të dytë gjatë shtatzanis për shkak të problemeve shëndetësore. Pa kohë më parë, Dinçoz ndau me të gjithë lajmin e bukur se do të bëhej nën për herë të dytë dhe madje zbuloi edhe gjininë. Këngëtarja do të bëhej me vajzë, por si tregon ajo, për shkak të sëmundjes së kockave dhe tiroides, ajo e ka humbur bebin. Gëzimi im për të bërë nën për herë të dytë fatkeqësisht u ndërpre për shkak të sëmundjes time të kockave dhe sëmundjes së tiroides. Dëshira jone vetme ishte të zgjeronim familjen dhe të bënim djalin ton Irfan Aslan me një motor. Uroj që Zoti t'i jap shëndet çdo gruaje që dëshiron të bëhet me fëmijë, shkruan këngëtarja. Petek Dinçoz është e martuar me biznesmenin turk Serkan Kodaloglu. Çifti kanë një djalë së bashku.